Mirë të Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites, jemi në transmitim të drejtë për drejtë, sot është një ditë plot entuziazëm, jemi në pritje të ndeshjes së madhe mes kombëtares dhe Çekis, një ndeshje që në fakt është shumë e rëndësishme për kualifikimin në Europian. Unë shpresoj që për te entuziazmi që kemi të jetë edhe një ditë me fat dhe të kemi kështu fitoren, patjetër entuziazmi ka vijuar përgjatë gjithë ditës së sot me tifozët që kanë ardhur nga vende të ndryshme të Europës, po patjetër edhe familjarët që mbështesin futbollistët që shpresojmë shumë të bëjnë më të mirën ditën e sotme. Ne kemi gazetaren Drita Dajollari, e cila ka dalë në terren aty afër stadiumit për të marrë disa prej tifozëve, për na sjell historitë e tyre, si janë përfshirë patjetër edhe në ndeshje të shumta me pankarta dhe mbështetjen që japin pa kushte gjithmonë për kombëtaren shqiptare. Ajo do na sjell sot atmosferën nga terreni. Por patjetër ne do të kemi edhe dy personazhe shumë të rëndësishme ditën e sotme në vizionin e pasdites. Do të vijë Brunilda Laj, një figurë shumë e dashur e Vision Plus. Ajo do të vijë tashmë me një projekt të ri, një projekt i cili starton nga e shtuna, Living Room, do na sjell detajet e para, duke qenë se transmetimi, sikur se e tham, fillon vetëm pas dy ditësh, kështu që detajet e rëndësishme për këtë projekt të ri për Brunën. Nga ana tjetër është një personazh shumë i rëndësishëm, një personazh i cili në fakt ndër vite duke se i ka munguar skenës me projekte të reja muzikore, por këngët e tij kanë rezistuar kohës. Një prej tyre është edhe 100% shqiptar, Rudens Gega ose siç e njohin të gjithë në fakt me emrin Rudi, do të jetë sot në Vision Plus dhe në vizionin e pasdites për na treguar pak se si ka ndryshuar jeta e tij tashmë që po merret me biznes, në fakt dhe jo më me muzikë. Siç e thash fillimisht, ne do ndalemi tek atmosfera festive, një atmosferë që ka filluar që në orët e para të mëngjesit. Gazetarja Drita Dajollari, unë e shoh nëpërmjet ekranit, është me familjarët e Mirlind Dakut, nëse nuk gaboj, duhet jetë me vëllain, maman dhe po ashtu babain. Apo jo, Drita, të përshëndes. Përshëndetje Brikena për ty dhe gjithë shikuesit e televizionit Vision Plus në veçantitë e emisionit të pasdites. Siç thatë edhe ju, unë ndodhem tani përballë stadiumit Air Albania duke ndjekur edhe atmosferën nga afër e cila po zhvillohet sot. Mjaftoni të dilni në rrugë, të shihni atmosferën që po zhvillohet dhe nëse më lejo të them, është një nga atmosferat më të jashtëzakonshme të cilat kanë ndodhur deri më tani. E aq më tepër emocionet të cilat i ofrojnë edhe vetë futbollistët që do jenë sot që do luajnë në kombëtarën shqiptare në ndeshjen me Çekis, po ashtu edhe familjarët e tifozët me cilën ndodhen sot dhe japin më shumë atmosferë kësaj ndeshje. Unë më mbërkohë do i përshëndes edhe familjarët e futbollistit Mirlind Dakut, të cilët vinë sot nga Kosova, enkas për ta përcjellur të ndeshjen që është e rëndësishme patjetër. Cilat janë emocione sepse vinë direkt nga Kosova për ta përcjellur atë nga afër. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur sot. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Ju jeni nëna e Mirlindit, na thoni se çfarë emocione keni sot që do ta përcjellni nga afër, sepse nuk është ndeshja e parë që juve e përcjellni Mirlindin, ndoshta sot si është, ndoshta një emocion më i veçantë se herave tjera? Me të vërtetë është një emocion më i veçantë sot se herave tjera, po Mirlindi na ka dhuruar emocione çdo herë, ama tash veç po vinë emocione duke u rrit më tepër. Dhe ju sigurisht që jeni prezent në çdo ndeshje që merr pjesë Mirlindi, ju do jeni prezent aty për herë. Cili është emocioni më i madh që ajo ai u afron juve? Po emocioni më i madh është ai kur na afron neve kur shënon gol, dihet. Sigurisht edhe emocionin përveç se ndodhet ai në kombëtarin shqiptar, është emocioni më i madh që mund të na japi. Ju jeni vëllezrit e Mirlindit, si ishini ju Mirlindit tani në fush? Po un jam vllau i madh i Mirlindit. Shumë emocion. Me të vërtetë shumë emocion. Ne gjithmonë kemi shikuar këngëtarën shqiptare, ama tani është emocioni edhe mendoj i dyfishtë, më thënë. Riad, po ashtu edhe ti ai një ndër i cilit e përkra vllain tën si sigurisht edhe në fushë edhe në aspekte të tjera. Na thoni si po ndjeni sot që vini nga Kosova dhe e përcjellni nga afër Mirlindin dhe ndeshjen e tij. Po unë vallai, ç'më thon, e përcjelli çdo herë Mirlindin, shumicën e rasteve nga njëherë nga televizioni, nga njëherë nga stadiumi, por si të qoftë me kombëtarën e Shqipërisë, ekstrem, i emocionuar, nuk s'di si të përshkruaj. Ju ndodheni për herë në ndeshjet që luan Mirlindi? Po, çdo herë mundohemi me qenë prezent stadium, ma shumë të në rasteve po. Unë shoje këtu prezent me të dy djemët, po ashtu dhe me Mirlindin i cili do jetë sot në fush. Na thuaj, kanë talent të tërë djemët, kanë pas talent që kur kanë qenë të vogël? Po, me të drejtën po, la, këtë djali i malë, kë ka lujtë në futbol, është konë marrë këllit gjithmonë në futbol, po Mirlindi javë ka marrë anë.
Ju e tha që edhe jeni dhe ju ai që ndjekni futbollin, por në mënyrë jo aq profesionale sa Milindi. Mund të na thoni, keni ndonjë kritik për Milindin, me që merreni edhe ju me futboll, keni ndonjë kritik të vogël që e sheh? Më shumë të themi se edhe jeni një gjysmë profesionisti apo jo? Po, unë luaj edhe vet normal ligat amatore. Po Milindi është ligë profesionale, është ligë tjetër, nivel tjetër. Pa kritika, që të them, në ndoshta pak është nervoz, më të them. Pak si tepër. Po, që do i kishe kështëluar ti Milindit në këtë rast? Në këtë rast? Po. Pak këtë, me thënë, temperament. Ta ullë pak temperamentin, e për ndysh asgjë tjetër. Po, a juve... Po, atë pa tjetër që ja urojmë. Ju ka mësuar a i ndonjë një gjë vlezërve në futbol, me që ju e ndeshni dhe ndeshjen, jeni dhe futbol dashës, ju ka mësuar ndonjë një gjë në të veçanë? Po, s'ti që tha, me mësu, ndoshta jo, po, i kaj, dhe më thonë nëne, personalisht, jam në pozicionin Drita? Mbrojtësit, a ishtë pozicionin sulmusit. E, une shumë shpesh, jap këshilla, si, një pyetje që, kam nga studio, dhe pse ti në fakt i ja bërë pak a shumë të gjitha pyetjet, lidhet pikërisht edhe me ditën e sot, me a kam patur mundësi që të flasin, ndoshta kritika nuk kam për Mirlindin, sepse i ka triumfuar në fakt në dy ndeshje, ka arritur që të shënoj gola, po ndoshta ndë një këshill që i kanë dhënë para ndeshjes, nëse kanë patur mundësi që të flasin. Po, më pyesin nga regjia nëse keni pasur mundësi të takoni sot të Mirlindin, të merrni ndonjë këshill nga ai, apo ju vetë ja japni ndonjë këshill atij? Sot nuk kemi pas mundësi me taku. Unë nisëm pak vonë, se patëm një rast në shpi, edhe unë nisëm pak vonë, kolon, rrugës, kalavla kish pas, e nuk kemi mujtë me taku. E për këshilla, kështu kemi bon telefon, po që e kemi këshillua që tjetë i kujdeshëm loj, mundohet më zbën gabime, pa edhe pse nuk bën, po na si prind, gjithmonë prindi jep këshilla fëmijës që më zbën gabime. Edhe na ashtu sot, presmi pitina një lojt mirë, për ketin e djemave që janë, që hynë në fush të gjelë bërt ishala, i runë zoti spari për lëndime dhe të kenë fat në loj. Edhe pse jo fitore. Mund të në thoni se që do i kështë të thanë sot Milindit përvec se tja uronit fitore në sonde? Po, që në i golle dhe jetë stabil në fush, kështu që vetë suksese. Ju vesinan, përveç që të jeti i sukses, në adhruaj emocione, sidomos që prisim edhe një gol nga ai, po përveç tira, që do i kisha thënë sot? Në këtë ndeshje ka është madhe. Po do i kisha thënë këtë ndeshje ka është madhe, në jep një spektakl të mirë në lojës, të knaqemi me të në lojë, edhe tjetër s'po di çfarë më thonë. Drita, unë të falenderoj shumë në fakt që patë mundësinë të kishe këtë bisedë. Po. Edhe pa tjetër në bënë krenar, jo veç neve si familjar, për gjithë shqiptartë. Mërkina prasi që pedhe që i patë mundësi të kemi dhe mbështetje, sa fjallë të mbja të familjarit ndaj Milindit, i cili luan sot në këmtarin shqiptare dhe i cili përherë në ka dhuruar emocionet të pafune. Po shpresoj shumë që edhe mbështetje atyre të sjellë fatë, këse jo të ju dhe të shënoj sërish. Unë të falenderoj shumë, pa tjetër që ne do t'jemi në të tjera lidhje të drejtë për drejtë, asa erë që t'kesh mundësin, pa tjetër edhe t'kesh personaje që janë mbështetës të kombëtares, do t'kërkosh regjin dhe ne do t'kemi mundësi që t'lidhemi dhe për cilë sërish atmosferën festive.